Ministria Turke e Mbrojtjes ka konfirmuar të dielën shtimin e forcave turke si pjesë e misionit të sigurisë në Kosovë KFOR. Ministria e Mbrojtjes turke shpret 3800 ushtarë të KFOR-it. NATO konfirmoi shtimin e 700 trupave të tjerë gjatë ditëve të fundit për të garantuar sigurinë. Vendimin e Turqisë për të sjellë trupa shtesë në Kosovë në kuadër të misionit paqëruajtës të NATO-s e ka mirëpritur sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Ai tregoi se ka zhvilluar një mitë të NATO-s, i cili mbahet në Vilnius në muajin korrik, duke përfshirë mbështetjen për Ukrainën, punën për të forcuar parandalimin dhe mbrojtjen, si dhe luftën kundër terrorizmit, ndërsa i ka kërkuar Turqisë të hapë rrugën e arsimit të Suedisë në NATO.